Sunt zi poști, ia. Ce? Deja unei. Ce branță e ești, ia, ce faci? Păi stai mi-va mai mrana, ai machet de nina pe botă? Mă scapă unde cauză. Ei, bă, mă, manzeco cum tu? Manzeca. Ne-au făcut un actu? Poate pe mășii mei caliu, Caterina, nu mi-a scutat în ce nu și ea. Poți, manzeco, că nu mă. Ce-a băi căsriat? Ce, băi, ești de pe manual? Cum și el? Cam o vreie, ce? Și un lucru vreat. Vreau, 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 ești diva cânt. O bubre sau ure? Castrat, ați ce aștept plan? Că vrem pe să mă vogă la tine. Așa. Așa că ia. Așa că ia. Da, da, mi-aș. Gazi, doamne, așa. Afară, eu. Da, da, ia și-o așa. Cum am șef këto? Kam. Gotën, këto për më șef. Se? I prap tani. Se më șef? Staj, daj, staj, budo të soj, edhe në që... Ti një për sak. A dhe në piti. Hajtë se, unë e marë përgjësin. Unë e marë përgjësin. Po valoj. Gjënë se nga më shenë. Si ti se unë e me t'pina më të teri, se po në të në. Kësë gudë dhe me blonë më mrana? Kler, të e një. Qa me sh Opa! A de vizatuna mai sana. A ta vizatuna ni shpi? Ni shpi? Po, a de qito, edhe na vizatuna ni shpi. Ku me vizatun? Ku pe qito të me vizatun ni shpi? Po, a une di me maru diqka, sa di sa buku di me pikturu. Qita është ta kam zaj? Ma qit, ku ka me nej qito? Ma qito. Ma të kam kalu super mirë, kemi qënë ai ka qen pak më i madh, domethënë se kemi pas shumë diferencë moshe, po kam qenë e vogël. Edhe kam pas lidhje me çef, domethënë se kam qenë e vogël. Ma çunin. Jeni e përgdhelur. Po. Ë jam rrit ma çunin faktikisht. Kur un jam largu pastaj për ndurrës, ne kemi majt komunikim si shok. Dhe nga shoqënia pastaj ka kalun lidhje. Jam rrit. Ne lunim bashkë. Kur ishim të vegjel, kur ishim të vegjel. Edhe kemi shku shumë mirë, edhe ai më ka dashur shumë. Edhe unë kam dashur shumë. Kemi kalu shumë kohë bashkë, vite. Edhe po ai ka qenë pak familje me emër, Shkodër. Edhe normalisht kur e mori, kur e ka marrë vesh mami im, këtë gjë, ka qenë të lutë mend se i njifte se kush janë. Pse me rritë mendë? S'donë të. Familje probleme, po më. Po da. Familje me probleme. Familje me emër. Edhe nuk donë të, sepse e dinë të. Që kemi pas probleme në ashtë antarëme? Shumë probleme. Unë vetëm për këtë gjë falenderoj Zotin sot, që jam shkëput nga i, sepse normalisht më do isha mbyllur si mburg. Aj, po. Këta si arroj kërkuj. Kur isha të po që martuani arrin këtë kohë në mrena. Unë do e kisha të njëjtin fat. Po në atë kohë nuk e kuptoja dhe unë e doja shumë atë lidhje sepse e doja atë person. Edhe pse edhe gjatë asaj kohë ajo mundon të non stop më bëhet gjë dhe më ka bëhet gjë faktikisht. Po unë e kam pranuar. Sëse kuptoja. Po. Ah, po. Unë kam qenë edhe në universitet kur gjithë shkoshin për shumë mbrëmje që organizonte universiteti festat këto. Ty s'të kalon? Mu, ok që më linte mbas 1000 lutjesh që unë shkoja, po unë nuk guxoja që të vinte një shok në tavolinë, apo që unë trija... Pasë vesh që shke dashti? Absolutisht, po asë trija më shumë se 30 minuta në atë fest, sa më priste jashtë në makinë.
Edhe un, domethën, okay, se në herë ndjeja edhe këtë presionin e kësaj, po prap nuk u shkputja dot se më pëlqen të rria me të, kupton?